Ministri Serbi punëve të brendshme Ivica Dačić tha sot se Serbia angazhohet për vazhdimin e bisedimeve me Prishtinën për zgjidhjen e çështjes së Kosovës në bazë të një kompromisi që sipas tij do të ishte i drejtë për të gjitha palët. Ai bëri këto komente gjatë një vizite në manastirin e Graçanicës afër Prishtinës. Vizitë kjo që thuhet se është lejuar nga institucionet e Kosovës. Zoti Dačić mohoi ndërkaq të ketë dijenin mbi pohime se tashmë ka patur takime të fshehta ndërmjet qeverive të të dyja vendeve. Nga Prishtina njofton korrespondenti atje Leonat Shehu. Ministri Sërbi punëve të brendshme Ivica Dačić tha sot në Graçanicë afër Prishtinës se Serbia angazhohet për vazhdimin e bisedimeve me Prishtinën për zgjidhjen e çështjes së Kosovës në bazë të një kompromisi që sipas tij do të ishte i drejtë për të gjitha palët. Ai bëri këto komente gjatë një vizite në manastirin mesjetar të Graçanicës, vizitë kjo që siç është thënë është lejuar nga institucionet e Kosovës. Ai mohoi ndërkaq të ketë një urim mbi pohime se tashmë ka pasur takime të fshehta ndërmjet qeverive të të dyja vendeve. Ne. Koliko ja znam. Mislim da se ti pregovori, pa ne, kao što znate, vi znate da Srbija zalaže da se nastave razgovori. Znači da se nastave razgovori. Jo me aca e dion, ju e dini që Srbija angazhohet që të vazhdojmë bisedimet, që të jem plotësisht i qartë dhe i hapur është realiteti politik. Ju e dini që Kosova dhe gjithë Serbia ishin në okupim për shumë shekuj dhe është ndryshuar struktura etnike popullsisë. Shqiptarët nuk duan të jetojnë në Serbi. Serbët që jetojnë në kushte specifike, në enklava apo në veriun e Kosovës, thjesht nuk duan të jetojnë në një fa shteti të pavarur të Kosovës. Një numër i shteteve të mëdha të zhvilluara e të fuqishme e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Nga ana tjetër, një numër shtetësh pa pajtimin e të cilave Kosova nuk mund të jetë pjesë e OKB-s, nuk e ka njohur. Pra krijohet situata që bisedimet duhet të vazhdojnë për atë se si do të shkohet më tutje dhe si do të zgjidhet kjo çështje, tha ai, duke nënvizuar se Ballkani ka nevojë për zgjidhje të qëndrueshme të çështjeve të hapura. Ne može biti rešenja trajnog. Ako nije pravedno za obe strane, ako je rešenje takvo da se jedan narod frustrira i osjeća znači da se osjeća poraženim. Nuk mund të ketë zgjidhje të qëndrueshme nëse nuk është e drejtë për të dyja palët. Nëse është zgjidhja që një popull të ndjehet i frustruar dhe i ngallënyer, atëherë ajo nuk mund të jetë afatgjate. Ndërsa ne i kemi disa çështje të hapura, çështja serbe nuk është zgjidhur, çështja shqiptare nuk është zgjidhur, është po ashtu çështja bosnjake, çështja kroate, tha ai, duke nënvizuar se duhet të mendohet se çfarë do të ndodh kur të largohen trupa ndërkombëtare nga hapësirat e ish Jugosllavisë. Për këtë arsye, tha ai, të gjitha palët duhet të kërkojnë interesat e përbashkët. Ai tha se çështja e ndarjes së Kosovës nuk është në rend dite, me që tash për tash nuk ka asnjë tryhes bisedimesh. Ai tha se Serbia duhet të ketë parasysh interesat e saj të ligjshme dhe interesat e popullit të saj, por po ashtu duhet të ketë parasysh edhe realitetin ndërkombëtar në Kosovë. Ministri serb kundërshtoi edhe vendimin e KFOR-it për fillimin e kalimit të përgjegjësive tek policia e Kosovës për mbrojtjen e manastireve dhe tempujve fetar ortodoks, ndërsa shprehu mospajtimin me vendimin e gjykatës kushtetuese të Serbisë që të ndërpritën pagat shtesë për punonjësit e institucioneve të qeverisë serbe në territorin e Kosovës. Beogradi vazhdon të kundërshtoj pavarësinë e Kosovës, duke kërkuar si shtuat vazhdim bisedimesh për një zgjidhje kompromisi për statusin e saj. Prishtina ndërkaq që cilëson këtë çështje të mbyllur dhe tashmë si shtuat edhe të vullosur me opinionin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.